Në librin e veprave të apostujve, në kapitullin 10, një centurion romak I quajtur Cornelius, sheh një vizion në të cilin I thuhet që të thërras apostullin Pietër. Kur Pietri vjen, Corneli I cili me sa duket nuk di shumë, bie përmbys dhe fillon që të adhuroj Pietrin. Por Pietri I thot, qohu, edhe unë jam një njeri. Pietri e di se vetëm Zoti duhet të adhurohet, dhe për këtë arsye I thot centurionit se nuk duhet të bjerë përmbys për para ti dhe të adhuroj. Në vazhdim të librit të veprave të apostujve, në kapitullin 14, apostulli Paul po predikon, dhe një njeri I cili nuk ishte ecur kur u shërua plotësisht. Njerëzit e qytetit menduan se Pali dhe Barnaba duhet të ishin perëndi, kështu që prifterinjtë atyre qyteteve donin që të sakrifikonin një kafsh për ta. Pali dhe Barnaba në lidhje me këtë veprim u nevrikosën, grisën rrobat, dhe u drejtuan në mesin e turmës dhe u than atyre, siç na tregohet në vargun 15. O burra, pse bëni këto gjëra? Edhe ne jemi njerëz me të njëjtën natyrë si ju, dhe po ju shpallim lajmin e mirë që ju nga këto gjëra të kota të ktheheni te Perëndia e gjallë që ka bërë qiellin, dhe unë, detin dhe të gjitha gjërat që janë në to. Pra mos na adhuroni ne, adhuroni Perëndin. Tek zbulesa në kapitullin 22, apostulli John flet me një engjël, dhe nga ky takim Johni është aq I trënditur saq bie përmbys që të adhurojë engjëllin me të cilin është duke folur. Në vargun 9, engjëlli I drejtohet Johnit dhe I thotë: Ruaju se e bën, sepse unë jam bashkëshërbëtori yt dhe I vëllezërve të tu, profet, dhe të atyre që I ruajnë fjalët e këtij libri. Adhuro Perëndin. Sipas judaizmit, krishterimit dhe islamit, këto do të ishin reagimet e duhura nëse dikush përpiqet që t'ju adhurojë. Të tre këto besime fetare ndalojnë kategorikisht adhurimin e njerëzve. Ndërkohë kur lexojmë Ungjillin shohim se njerëzit që adhuruan Jezusin ishin të shumtë. Nëse Jezusi është vetëm një profet, ashtu siç besojnë muslimanët, presim që reagimi I tij të ishte I njëjtë me reagimet e Pietrit, Palit, Barnabës dhe Engjëllit. Në lidhje me këtë fakt, le t'i kthehemi shkrimit. Tek Ungjilli sipas Mateut, në kapitullin 2, dietarët nga lindja mësuan se Jezusi ka lindur. Kështu që ata e kërkojnë Jezusin dhe e gjejnë në Betlehem. Tek Ungjilli sipas Mateut, në vargun 11 të kapitullit 2 lexojmë: Dhe mbasi hynë në shtëpi, pan fëmijën me Marien, nënën e tij, dhe ranë përmbys dhe e adhuruan. Ata ranë përmbys dhe e adhuruan. Atyre nuk u thot askush që të mos e bënin këtë veprim. Disa mund të thonë se në këtë moment Jezusi është I sapulindur, prandaj do të lexojmë pjesë ku ai është rritur. Tek Ungjilli sipas Mateut në kapitullin 14, dishepujt e Jezusit e shohin atë duke ecur në mes të detit të Galilesë. Në fillim menduan se ishte një shpirt, por Jezusi u thot, jo, jam unë. Në vargun 28 të këtij kapitulli lexojmë: Dhe Pietri, duke u përgjigjur tha, Zot, nëse je ti, më urdhëro të vij te ti mbi ujëra. Ai tha, eja, dhe Pietri zbriti nga barka dhe eci mbi ujëra për të shkuar te Jezusi. Por, duke parë erën e fortë, kishte frikë dhe duke filluar të fundosej, përfiti duke thënë, O Zot, shpëton. Dhe Jezusi ia zgjati më njëherë dorën, e zuri dhe I tha, O njeri besim pak, pse dyshove? Pastaj, kur hynë në barkë, era pushoi. Atëherë ata që ishin në barkë erdhën dhe adhuruan, duke thënë, Me të vërtetë ti je biri I Perëndisë. Po e lexojmë përsëri. E adhuruan duke thënë, me të vërtetë ti je biri I Perëndisë. Dishepujt e adhuruan atë dhe e quajtën biri I Perëndisë, por nuk ndodh kurrë që Jezusi t'u thotë atyre që të mos e adhuronin. Është pak sa e çuditshme për një profet që të mos interesohet për faktin se njerëzit po e adhurojnë. Apo nuk është kështu? Tek Ungjilli sipas Gjonit, në kapitullin 9 lexojmë se Jezusi I kthen shikimin një burri që kishte lindur I verbër. Burri largohet prej sinagogës sepse besonte tek Jezusi, pasi Jezusi e kishte shëruar. Po fillojmë të lexojmë në vargun 35 të kapitullit 9. Jezusi e mori vesh se e nxorën jashtë dhe kur e gjeti I tha, A beson ti në birin e njeriu? Ai u përgjigj dhe tha, Kush është Zot që unë të besoj në të? Dhe Jezusi I tha, Ti e ke parë, është pikërisht ai që po të flet. Atëherë ai tha, Unë besoj o Zot, dhe adhuroj. Pastaj Jezusi tha, Unë kam ardhur në këtë botë për të bërë një gjyq, që ata që nuk shohin të shohin dhe ata që shohin të verbohen. Me sa duket Jezusi nuk e ka as pak problem që ky njeri po e adhuron. Vazhdojmë të lexojmë një tjetër pjesë. Pak përpara se ta kryqëzonin, Jezusi hyn në Jeruzalem dhe shkon në tempull ku fëmijët fillojnë t'i thurin lavde me zë të lartë. Prifterinjtë me të drejtë e kuptuan se këta fëmijë po I jepnin Jezusit nderin që I përket vetëm Perëndisë. Kjo paraqitet tek Ungjilli sipas Mateut në kapitullin 21 në vargjet 15 dhe 16, ku dhe lexojmë: Por krerët e prifterinjve dhe skribët, kur pan mrekullit që ai kishte bërë dhe fëmijët që brohoritnin në tempull duke thënë, Hozana birit të Davidit, u zemëruan dhe I thanë, Apo dëgjon ti çfarë thonë këta? Jezusi u tha atyre, Po, a nuk keni lexuar kur, nga goja e të vegjëlve dhe të foshnjave në gjit I ke përgatitur lavdi për veten? Nuk mund të kuptohet shumë lehtë se çfarë pretendon Jezusi kur thot këtë gjë.
fëmijët po i japin lavdi atij në tempull. Ata thonë, Hosana birit të Davidit, biri i Davidit është Mesia. Priftërinjt shkojnë tek Jezusi dhe i thonë, a e dëgjon këtë gjë? Ky është një vend për të lavdëruar Perëndin dhe këta fëmijë po të lavdërojnë ty. Dhe Jezusi citon Psalmin 82, ku flitet në lidhje me Zotin që merr lavdërime prej foshnjave, sepse të rriturit nuk e pranuan. Për këtë arsye priftërinjt i drejtohen Jezusit dhe i thonë, thuaj atyre që të mos lavdërojnë sikur të ishe Perëndia. Përgjigja e tij është, përse duhet të them që mos të më lavdërojnë? Ata duhet ta lavdërojnë Perëndin. Po ashtu Jezusi adhurohet edhe prej grave. Pasi kishte kaluar Pashka, një grup grash shkojnë në varin ku ishte vendosur trupi i Jezusit. Kur mbërrin atje, një engjëll u thotë se Jezusi është gjallë. Çfarë ndodh më pas? Tek Ungjilli sipas Mateut në kapitullin 28, në vargjet 8 dhe 9 lexojmë. Ato, pra, u larguan me të shpejt nga vari me frikë dhe me gëzim të madh, dhe rendën ta çojnë lajmin të dishepujve të tij. Dhe ndërsa po shkonin për të thënë dishepujve, Jezusi u doli përpara dhe tha, tungja tjeta. Atëherë ato u afruan, i rrokën këmbët dhe adhuruan. Pra këtu lexojmë se thuhet i rrokën këmbët dhe adhuruan. Pak më vonë Jezusi i shfaqet pjesës tjetër të dishepujve të tij. Tek Ungjilli sipas Mateut në kapitullin 28 fillojmë të lexojmë në vargun 17. Dhe, kur e pa ne adhuruan, por disa dyshuan. Pastaj Jezusi u afrua dhe u foli atyre duke thënë, mua më është dhënë çdo pushtet në qiell dhe në tokë. Shkoni, pra, dhe bëni dishepuj nga të gjithë popujt duke i pagëzuar në emër të Atit të Birit dhe të Frymës së Shenjtë, dhe duke i mësuar të zbatojnë të gjitha gjërat që unë ju kam urdhëruar. Dhe ja, unë jam me ju gjithë ditët, deri në mbarim të botës. Pra edhe këtu na thuhet se Jezusin e adhuruan, por në vend që ti informonte ata se ai është thjesht një profet, Jezusi pretendoi se ai ka të gjithë pushtetin në qiell dhe në tokë, dhe se ndjekësit e tij duhet të pagëzojnë në emër të Atit, të Birit dhe të Frymës së Shenjtë. Ndjekësit e tij vazhdojnë që të adhurojnë atë edhe pasi ai u ngjit në qiell. Tek Ungjilli sipas Lukës, në kapitullin 24, në vargun 50 deri në vargun 53 lexojmë. Pastaj i u priu jashtë deri në Betani, dhe si ngriti lart duart, i bekoi. Dhe ndodhi që ndërsa ai po i bekonte, u nda prej tyre dhe e morën lart në qiell. Dhe ata pasi adhuruan, u kthyen në Jeruzalem me gëzim të madh, dhe rrinin vazhdimisht në tempull duke lavdëruar dhe bekuar Perëndin. Siç dhe e pam tashmë, Jezusi adhurohet kur ishte fëmijë, adhurohet gjatë shërbimit të tij 3 vjeçar, adhurohet pasi u ringjall përpara se të ngjitej në qiell, dhe adhurohet pasi u ngjit në qiell. Si është e mundur që Jezusi pranoi që ta adhuronin? Ai na jep këtë përgjigje tek Ungjilli sipas Gjonit në kapitullin 5, në vargjet 22 dhe 23, ku ai thotë: sepse ati nuk gjykon asnjë, por gjithë gjyqin ia dha Birit, që të gjithë ta nderojnë Birin ashtu siç nderojnë Atin. Kush nuk e nderon Birin, nuk nderon Atin që e ka dërguar. Vini re se çfarë na thuhet në këto vargje. Këtu na flitet për Atin Perëndi dhe për Birin Perëndi. Na thuhet që Biri gjykon botën në mënyrë që të gjithë të nderojnë Birin në të njëjtën mënyrë që nderojnë Atin. Ne e nderojmë Atin nëpërmjet adhurimit. Dhe Jezusi thotë se ne duhet të nderojmë Birin në të njëjtën mënyrë. Nëse nuk adhurojmë Jezusin, nuk nderojmë Atin. Për sa thamë më si për i vetmi përfundim që mund të nxjerrim është se Jezusi nuk mund të jetë profet, sepse asnjë profet i të plotfuqishmit nuk do guxonte që të kërkonte adhurim dhe nderim në të njëjtën mënyrë që nderojmë Perëndin. Por nëse Jezusi është biri hyjnor i Perëndisë, personi i dytë i Trinisë, gjithçka që thamë ka kuptim në mënyrë të përsosur. Ka kuptim që Jezusi të kërkoi adhurim, ka kuptim që ndjekësit e tij të adhurojnë, ashtu si na tregohet në faqet e Testamentit të Ri, dhe po ashtu ka kuptim që edhe ne në ditët tona të adhurojmë.